Në emisionin e radhës në Inside do të ndiqni intervistën ekskluzive me kandidatin për kryetar komunën në Qair, Visar Ganiun, nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Ai në intervistën shpalos: pse duhet i besojnë Visar Ganiut se do t'i realizoj premtimet? A është e realizueshme gjithë kontrata e Visar Ganiut për Qairin? A do të ndryshoj gjendja e shkollave në Qair? Çfarë do të ndërmerret për të zhbllokuar komunikacionin në rrugët problematike të komunës? Çfarë do të ndodhë me objektet që kanë uzurpuar hapësirat publike? Pas sa muaj shqeverisje, komuna e Qairit mund të shohë ndryshimin real, së shpejti në Insight në Zhurnal.mk.